Shikoj se koha visionit, mi së takohemi edhe sonte bashkë me ju, drejt për së drejti të gurur, ma të mirën ku të qeni. Jam me fatë që ju kam, juve shqiptarve në Kosovë, në diaspor ku të qeni, Shqipri, Maltëzi, Maqedoni, Preshev, Medveç, Bujanas. Sa e bukur është kur çdo javë, çdo të diele, jemi prej orës 20 jemi bashkë. Por një falendirim shumë të madh edhe juve që jeni nëpërmjet rrjeteve sociale, qoftë YouTube-it, qoftë edhe Facebook-ut. Jam me fat që ju kam. Faleminderit secili prej juve sepse ju jeni ata motorët kryesor, të cilët na mbani edhe sot e kësaj dite dhe na bëni që të jemi lider në vend sa i përket shikueshmërisë së emisioneve. Faleminderit, respekt shumë të madh secili prej shqiptarëve këtu nëpër botë. E kur jemi tek shqiptarët e botës, nëpër botë që janë shpërndar, sonte do të flasim për një temë që është interesante, një mik, një musafir i imi, po mik edhe juve. Pse po i thëmë e juve, sidomos shqiptarëve në Zvicër. E kuptojmë pas pak, pas pak. Po, është një knasësi e madhe, sepse unë faktikisht së arë që kom pas diçka të rëndësishme, edhe ashtë ma tepër në atë priju, në atë ko, sidomos kur isha fesat kur i kishim, edhe sofra nuk mungoj ke gjithmonë e Muhammed Sejdiut. Po, pa me gjenin, e pa orkesën e ti, nuk kompletohet. Kështu që një kompletim total është sonte të emisionin i Kafe Mlabin. Respekt, knasi e madhe që u kam sonte në studion e emisionit i Kafe Mlabin. Knasi dhe për neve, Lobi. Me orë me knasi të madhe, si gjithmonë mu. Me shku të Lobi, se me dalë ditën e Bajramit me një dhe shëqera. Dhe me thonë, Bajramin e këna kalu, a i blive të isha të reja, a i vesh. Mamet, sonte të të jemi bashkë, do të flasim shumë qka, unë po të falendroj ty, po të falendroj mi gjenin, po të falendroj gjithë orkestrën, sepse gjithmonë keni qenë nga që mësare ka kërku Lobi të qka. Jëmë falendrus. Panderit edhe ju e Lobi, si gjithmonë e ke hopë dyrt, panderit edhe grupit qëmilët që jemi vite zbashku, që s'kemi ndryshru asë gjohë, jemi qata qumila që kemi qenë. Qata qumila që kanë qenë, po ndryshru asë njëre. Ama sonë të qërën, dhe gjamë, sonë të pëmdo këtë nuk përshkojmë sofra, nuk përshkojmë pak muzikën që të tarë, apër të apo alakatën pak. Pak ma ndryshë, sonë të se gjithmonë kemi këtë nuk kongë të sofrës, një kafe me Lobin, gjithmonë, edhe sonë të pak ma gjallëni, nuk dhjetë që ka bëhet ma vojë, ndërta... Si tjetë, kur nota qërët? Nota është dhe gotë, ikë për slipë dhe sotë lepë, se a ke morë me vetë i leka, jo? Të një kafe me Lobin gjithmonë e thëmë edhe e përdori një shprejet poplet. Nata s'ka i spatë. Nata s'ka i spatë. Besoj që qumilat janë gaqëm. Është Muhameti, është Migjeni, është gaqëm, po gaqëm do t'jem pas pak, me njere, sepse do t'bën gati, edhe këngë të para që cilat vinë, pas taj du të aftoj edhe muzafirin i cilin a bashkan gjitët bashkë me Muhametin, sepse ka një lidhje i interesante që të dytë. Ju e dini që, kur është fjalla për Zvicërë, për diaspore, për Gjermanie, për këto, Muhameti u konë nuna e diaspores. Akuma vazhdojnë me qenë. Ja thojnë këngës tani këto momente, grupi Qumilat bashkë me Muhamet Sejdim dhe Migjan Nikoliqin. Se nuk më fërë, nuk po më ndoturoj, këtë i mërë shumë usanë. Dhe njerë zemra po të e, ka ajo që do, zemre papa. E kam dit, kreç ka ka me mëgje, e kam dit, se bukuria vre, një shumë e e kam din se bukuria vre, jesh shumë e bukur, e bukur, e bukur, për me mlan me. Muzika.
sa. Dhe mjenë zemra po dhe nga ajo që do zemre pa pa. E kam dit, krejt s'ka ka me mqe. E kam dit, se bukuria vre. Një shumë e bukur, e bukur, e bukur për me trak me. E kam dit, krejt s'ka ka me mqe. E kam dit, se bukuria vre. Je shumë e bukur, e bukur, e bukur për me mlon me. Shumë e bukur, e bukur, e bukur për me plan me. E kam dit, kreç ka ka me mqe. E kam dit, se bukur i amre. Je shumë e bukur, e bukur, e bukur me të me plan me. Po me pysh që që një asot, për me dal me bije, për me dal me bije, ja. Hale të shqecimet moj, ti mbis me rakije, ti mbis me rakije, ja. Se jam qënë tirane moj, për shpije që që një, me ta van tiron, me ja. Pasur që pingo ka boj. Sprasen go ta pin ga një, pushti prap me pije, pushti prap me pije. Me qim pak që plije, me qim pak që plije, ama. Se jam qënë tirane maj, për shpije së të një, me të bandirone, ama. Se jam qënë tirane maj, edhe për të shlije, bukara edhe i pasur, që pito të boj. Me të bandirone, ama. Se jam qënë tirone moj, edhe për të shrije. Bukara edhe i pasur, që pindo të boj. Qëmë këtë bandit bilimoj, one dhe këtë malin, one dhe këtë malin. Ajë këndoj për mu e moj, zdo t'ja dhe mas njoni, zdo t'ja dhe mas njoni. Kënovin e bënë pushave, bash me kam të bashave, që këndoj dhe t'dinave, e prane të rëndeninave. Kënovin e bënë pushave, bash me kam të bashave,
bashkë me kam të bashkave, që këndojnë në dinave, e mramit në veninave. Ai këndon për mua mol, s'do t'ja dhe mas njoni, s'do t'ja dhe mas njoni. Këndo bërë bërë pushave, bashkë me kam të bashkave, që këndoj lëndinave, e hrane tre velinave. Këndo bërë bërë pushave, bashkë me kam të bashkave, që këndoj lëndinave, Faleminderit Qumilat, faleminderit Muhamet, faleminderit Migjan për atmosferën e krijuar. Muhamet, hajde e jate unë këtë pjesën këtonë, tek emisionin i Kapëm Labin, edhe për të thëmë, mësollë se, bashkë se jemi kështu, do të prezentojmë Musafirin që ka të bëj, jo vetëm me mu, po ka të bëj edhe me ty. Me ty për shkak që, në fakt, doje nepë, kështu ma mirë. Ma mirë, po e thëmë të një Kapëm Labin, po unë jam shumë falendërus, edhe një kësështë mirë njësë, përshkak se me punë, me vullnet, me angazhem, ka arritë, ndoshta që edhe në sonte, edhe me qenë pjesë e medjave, pjesë e televizionit, pjesë e komunitetit, shqiptar, duke indimuar njerëzve, edhe ashtë ma te për njerëzve të vendit. Mu më vjenë mirë sëtë, sepse shumë interesant ajo ko ka qenë koha e fillimit tina, për herën e pare shpallosim edhe të kemisioni një Kapëm Labin, sepse Muhameti bashkë me bashkëshortën e vetë e dorëzojnë si azilant. Edhe bashkëshortja ime me dy djemë të azil bashkë Marselin, së unë e kishtë dhe lefët. E dorëzojnë azilant edhe në fakt, po mrinë atë shumë me punë, me përkushtim, me shkollim, me gjitha, edhe në fakt mu bo një pjesë e Benedict School, është kogjani një brand i madhë në Zvicër, edhe me qenë pjesë. Për e thëmë kështu, vëllëzit Shoshi, Arsen Shoshi në kom pjesë të emisionit Një Kapëm Labin. Arsen, hajde e Arsivera për thëmë të Një Kapëm Labin. Knasi e madhe është që jemi bashkë. Daja me nipin. Qa bën daja për nipin e nipi për daja zdi. Daja për nip qëtë pushk. Qëtë pushk, a? Okej. Arsen, më vjen mirë që jemi bashkë të unë të Një Kapëm Labin. Faleminderit shumë, Labi, për ftesën. Jam i nderuar dhe shumë i respektuar që jam në misionin tënd, edhe një kënaqësi e madhe që të jem në misionin e juaj. Faleminderit. Çu është, në çfarë ndjenjë është, domethënë me ndëgju akoma që sa vjet Muhameti kur pa unal kështu bashkë me Qumilat, për çfarë me Migjenin? Muhameti është nipa i joni. Muhametin e kem për zemërt. Kem edhe shumë nipa të tjerë të cilët edhe ata i kem për zemërt, po Muhametin e kem pak më veçantë. Është pak më veçantë. Raportet tona me Muhametin janë, them,
gatit përditshme edhe nëpërmjet telefonit, por edhe shpesh udhëton në Zvicër, kështu që është kënaqësi që nipin e kom sonte këtu në emision tonë. Mu më vjen mirë që në fakt unë thash kom e shpalos diçka për rejën e reportit studio e emisionit Një Kafe me Labin, sepse është interesant, domethënë interesant shkurja jote drejt Zvicrës, domethënë Muhameti bashkë me bashkëshorten edhe me djemt regjistroni si azilant atë asaj kohë, po azilant me përkushtim, me punë, me gjithë shkapin, mbrin sot me qenë faktikisht pjesë e një universiteti, edhe një vendi shumë të rëndësishëm për komunitetin, dhe më thonë, zvicran atje, po që orbo, e do mos doshme sepse janë dalë shumë emra shqiptar prej ati universiteti. Është shumë e vërtet, Labi, është hera parë që po e tregoj këtë histori që shka qenë në atë kohë. Në vitin 98 kam marrë në mars, unë kam marrë me aeroplanin e fundit i cili nga Kosova ka fluturu për në Curi. Mandej, Muhameti ka qenë atje në atë kohë dhe në bas dy javë të rinë duket, Muhameti më ka marrë me një shok tinin dhe më ka dërgu në një... Ti policin, du të vëmendë se ka rëziku. Më ka dërgu në një kamp të azilantën në atë ko. Më të vërtet ka qenë diçka që kur në jetën time nuk do të haroj. Ishte e pa parashikueshme, nuk e kisha menduar se ashtu do të jetë, por si do që të jetë, mua më bëri më të fortë. Dhe më në fund, mas një kohë arrita që të punësohem në një restorant në Banhofin e Curihut. Aty për herë të parë kam marrë një punë që pastroj enet ati restorani, ta quaj, dhe kam punuar diko ofër 2 vite në atë restoran. Mandej kam kalu në një kompani që kem punu për shtrimin e dyshemeve. Edhe aty kom punu një kohë. Sfidat e gjdo shqiptare. Kjo është përboja për jetimi i gjdo shqiptare që kini marrë rrugën e gërbetit në atë kohë. Aty kom punuar labin një kohë gjatë dhe në bas një kohë jam takuar me presidentin e një shkolle, Benedik Shule, që nuk isha ndëgjuar kur pra të shkollë të thëmë drejten, dhe aj në kaftuar që t'ja bojmë një renovim në shtëpinë e ti, e kem kryu atë renovim dhe të thëmë drejten mandej kam kaluar në Benedik School. Puna parë që kam bojnë në Benedik School ka qenë një punë që unë kam pastruar atë shkollë, kam punuar si mirë mbajtës. Dhe e thëmë me kënërsin matë madhe që aty më ka bërë që ndihem dhe sot unë nëse flasë, sot në atë shkollë jam drejtori i bordit dhe jam drejtori për investime edhe për blerën në atë shkollë. Dhe gjamë, kjo është një motiv jashtë zakonisht i madhë për gjdo njeri që dënë me arritë diqka. Që tjesh pastrosh mërënda për mërënda një objekti edhe në fakt në fund tjesh drejtori. Edhe pjesë e menaxhmentit edhe stafit. Asaj shkolla është përkushtimi edhe dashnia e madhe dhe vullneti që e ka njëri u për punën. Kështu që plum ty, sepse ja ke arrit edhe as pak nuk është e turpshme të regosh që ki punu. Kur nuk e kom mohuar dhe gjithmonë, sidomos kom edhe gjatë punës që ndonjë ligjërat studentëv dhe të regojt vërtetë ndosht një motiv për tritë që më të vërtetë me punë dhe me sinceritet arrihet gjithë shka. Dhe edhe herë bëj apel të tritë se mos ti humbin kur ëndrat e tyre. Unë si thmi, Muhameti më njef shumë mirë, kam pas gjithmonë ëndra që të arrihet gjithë shka. Edhe kur kam arrit në shtetin e Zvicrës, gjithmonë kam pas ëndrat që do të bëj diçka. Por, me të vërtet, ëndra mund të realizohet. Ëndra të realizu, po zakonisht, krejt ju e keni një mesazh edhe një motiv. Krejt i keni nisë për atë vend edhe me punu, me shku, me bo pare, me ndreq kushtet edhe me këthy me jetu në Kosovë. Po, të pak tjene që po këthejeni me jetu në Kosovë. Por rini, po vendoseni këtë komplet atje. A ki me ndu ndë njerë që tash atë ndjersën tënde, atë energjin tënde, atë vullnetin tënde, atë punën tënde, atë gjithë shkapin që ki marë për atjet me ardhë me këthy në vendlinjen tënde? Është shumë vërtet që ne kemë ndu që një ditë do të kthehem në vendin tënde, por po flasë nga ona ime dhe ne si institucion shkollor Benedikt School, ne jem duke kontribuar në vendin e Kosovës, ku edhe presidenti shkollës ka qenë disa herë, ne kemi shumë student që vinë nga Kosova, mund të cejke që Benedikt School në mbarë Zvicrën ka diko afer 30.000 student,
ndërsa Benedict School International është diku në 80 vendet botës. Nëse flasim për numrin e studentëve që janë në Zvicër, në Benedict School, mund të them që ndoshta një numër kogja i madhë është i shqiptarve që jetojnë dhe punojnë atje. Kena më këty, kena me diskutu, kena me bisedu dhe më të mënë pikresh për këta, për fillimet, për shqiptarët, për gjithësi, për edukimin, për shkollimin, për gjithësi. Mohamed, a i manë mend fillimin të në si azilant? Unë s'kom qenë azilant asë njëherë, të thonë drejtën. Ti s'ke qëtë, jo, kjo me njëherë me letra. Unë kom posë dokumentet, edhe i kom edhe sot. Mirë po, gjëva ija me shkelqimin e qëndrimin se Leorti s'ka qenë atë ku. Erdhen edhe ata, po të uaj se momentin e fundit luftës Kosovës, erdhen Zvicër. Edhe për kërështë vendosëm me dojen që t'i qëj t'i dërzojnë në Kryslin Gendë, më në konstant Kryslin Gendë janë Gjermoni, Zvicër, Afer. Aty ishte ojme, vishë për mu ka qenë një ditë shumë vështira, ditë ku i kom qenë derë të ojme të aty, edhe bashkë ma dinë Maliqin, dinë i parket, i kom lonë, s'ko mujtë mu pritë, më unë leo, qëndrimi ka qenë shumë i vogël, shkelqimi pak ma i malë, kjo i hini ma ata aty në derë, edhe ma bëqin me dorë, mua, zdesh në theshna i shoa, kërës që i shoa. Po, fati e mirë që dhe arsen pranoj më shku me ata në hajmë aty, mas nëj dulen e uratë unë aty, gruja dhe thëmija mi i fitun letrat, por vullnetarë kanë shku Zvicrin në ordë. Arsenin, co për informim pak, Arseni është rritë nga një prindë shumë, më tash po vlasë se do bobin e tine kom vlatë nënës, dhe e lezë i ka eduku ashtu që është duhet bashkë me të të nëzivajrë, edhe prej thëmi që kanë qenë dhe e kom dashë, dhe të si thëmi, edhe sot edhe Arseni edhe Arbeni janë ku janë, kanë rritë shumë edhe jemi knoqë. Mund për më vjenë mirë që zakonisht kur flasin të kë Benedict School o jënë dy vlasnit, po vlavë dhe më tonë me qka miret, se vlasnit qoqë, kryesisht të janë. Ne labi kemë dhe një kompani bukut mëllë në Zvicër, ne bojmë dhe ndërtime, merëm edhe me ndërtime në Zvicër. Arbeni është drejtor në kompanin tonë që kemi themeluar ne vetë me Lorisin, djalin tim, dhe ata ka një staf bukut madhë punëtorve. Përëtër që pak, djalin. Djali, sa vjetë e ka djali? E djali im, po Lorisi është, me mosh është i ri, është 21 vjetë, i ka alon. Mashallah, mashallah. Por Lorisi është duke kry bachelor tani në Benedict School, edhe Lorisi o heq me Arbenin kompanin dhe stafin e punëtorve që është një staf kogja i madha ta dy janë kërësorët me kompanin. Bravo, vishë 21 vjeqë edhe me dalime me o heq kompanin. E bukur. Qëfar në gjeni është kur fakt edhe këta të Kosovës që vinë atje drejt shkollës, por edhe ata të atje kërëshë shqiptarë që në fakt i kështë janë të i kry studimet edhe po avancohen. Mu në për e tromë, se sët zamran malë mbohët kur vinë Zvicër apo Gjermania, por sepse na, këqëre, me Zvicërën dhe me Gjermaninë e me Austrinë, ndërshëta i kemi shumë të afer, duke më si haruar Shqiptarët e cilit i kemi Skandinavi, qoftë edhe në Suedi, Norvegji, në Finland, Danimark, në përkrit vendet e mund shme të bote, sepse për gjithdo javë ma bojnë pse një vërës nga përmend kor, edhe i përmend vitë Zvicërën dhe Gjermaninë. Po, në pak, kryesisht, në destinacionin, ndërshëta i kemi shumë qëpesh me Zvicërën në abjen për me përmend, se Shqiptarë për gjithsi. Mund vjenë mirë kur vjenë aeroport, polici është Shqiptarë. Mund vjenë mirë kur faktikisht shkoj dhe më tonë një kompani të madhe, menageri kryesor është Shqiptarë. Mund vjenë mirë sot në komunë, ndo një kantoni, kur faktikisht mranda për mranda komunës, kishë Shqiptarë, deputet kishë Shqiptarë. Kërë që e bukur është kjo, kur faktikisht diplomohen edhe kanë ardhë dhe më tonë, barabart me Zvicërantë dhe me gjdo vend tjetër në përbotë. Labi është shumë e vërtet, unë kam takimet përdiqme, të thëmë drejten me bënë shumë të ndije mirë kur shosh shqiptarët që me dëvërtet jenë të kyqur në gjdo pjesë, në gjdo institucion Zvicrës. Si që thash, na jem një institucion shkollor dhe mua personalisht me bënë, kam emocionet mloja para korone, dy vite me herët, mu unë vetëm diplomat personalisht ja u kom dhonë studentve, kem pasu dyko një numër 1200 vetë në Hotel Merio. Para me ndu të ashti logaritë kur të atushe amë në ndoni shqiptari, apo ja ebë diplome, qëfar ndjenjë është? Është ndjenjë pa përshkrushme, më thonë është ndjenjë e mirë pozitive, po thamë, por kur i shëllët kyqër në... Se përshamull të Mohameti nuk është ndjenjë e mirë heqë, mi ja ebë mikrofonin kolegu tjetër është bisim e vrahë.
E ti është rast tjetër. Edhe qëndrimi ka pas fat të shkollu të këta qëndrimi, ka kryu edhe këta, ka morë diplomën për i këtyne dhe sot është menager këtu në hotel. Bravo, bravo. Me bënd të ndihem mirë, Labor të ndihem shumë mirë dhe unë thamë që nëse flasim për shqiptarët, vitëm 90 edhe më herët kanë qenë shqiptarë të cilët me të vërtet kanë mënduar që të punoj femijet e tyre sa ma shpejt të kryjnë diqka dhe të hinë punë. Qërë ndëgjam, na zakonisht jenë atë lindën, se kema qef me gjithë na i kërë na intervencë, minë zë spresim, a ka intervencë atë jo? Jo, Lobi, nuk ka. Seriozër, a di se na shqiptarët minë zë spresim me gjithë intervenca për me akrybin, na i notë më mundu për minë të mu. Thëmë drejten, jo që nuk ka mundësi, por shtetë i Zvicës, ne jetojmë në një shtetë ku strukturat e punës janë të formura ashtu që nuk mund vendos një njëri. Andaj, po e thëmë publikisht që është e pa mundë dhe nuk mund të funksionoj. Oke. Kështo, unë gjatë natë të sëndme, unë Muhametin nuk këmë dashtë, në fakt, me pytë shumë. Sepse primare, Muhameti e ka këndimin edhe me grupin Qumilat edhe me Migjenin. Po, për e marë për asyush se jemi bashkë këto. Këna me bu një sfid, një provu në te për Muhametin. Bon. A bon? Bon, si jo. Muhamet. Ki bashkë me Qumilat, e di që Qumilat janë gati, janë ti mikrofonin e kime me veti, se e parë që e ki marë mikrofonin me veti, Samir është që e ka marë mikrofonin me veti edhe e larë marë shpine, me dhe me kësës më duhet deri ma vonë dikur, e jo, pak një sfide ki. Dhe gjamë. Ka të shkojme mori veglat në kërë, shku si djetë. A e sigurët. Une, kom e thonë një fjallë, kjo kam e mdimu, masande i fjallën e dytë. Nuk du koment, nuk du heq kur gjumë e më folti. Unë të me të ato një fjallë, ti ki më maknu kongën, në një kongë që i përshtatët qaj e fjallë. Okej? Okej, Lobi. E tash ti me këta, ti e di me tërë, me që që keni o F, L, Mëll, Mëll, ato ju e keni, po unë për e marë shambull, unë e tëmë një fjallë, unë e të atëmë të parën, vishë repreni në tush, e këndonë, masa ndë i kjo e të dytën, unë e thëmë prapë tretën, kështë që një lojë këna me pasë me ty, sa i shpejt në tekst në kongët, në përzgjede kongëve. Bohet fjalla për kongën një kongë, zdi, po unë për të thëmë vëqë emrin, non. Non, non. Më kamar mali për nanën në time, ju o shokte mi. Qëmë ka rritme, shumë mundime, vështë të shome sy. Ka marë mali për nënën time, ju o shokë të mi. Qëmë ka rritme, shumë mundime, vështë të shome sy. Fjalla, cila fjallë për... Gërbet. Gërbet. Muhamet, ta gërbet. Fjalla gërbet. Gërbet. Vashën në time, shkova të të lojë. Më hanana e saj, jaloj i shkrete. Ajo nester, pjetër vis po shko. Në time që po vini me marë që në kanë shokut tjetër që pata për të cilin do të hyja në zjarë nusë në stua të takoj kam friklote me traktoj dhe androjne Së duron o shpirtim, ti qubla po shpirtim. Ku që bane për bajrakun, zemër zia për moj gjakun, traktoj vasha me shokun tim, zbeti tjetër, veçrakia, veçrakia, mi. Yeah.
si ti me lene me ti ni. O gurbet, gurbet i si, jetën ma kënë si. O gurbet, gurbet i si, ti me lene me ti ni. Besëm një që e pota në mend tash ka maknu o gurbet, gurbet i si, po ma ndraj. Se thash garant, thash adin, thash kur e knojt parën, kur u ktheva pe gërbeti, thash si pas ka, pa bakshesh nuk pe knojka. Nuk pe knojka, thash o, gërbet, gërbeti zi, pa bakshesh, Mameti, po ja, këndaj, e knoj, bravo. Lap duhet të cek edhe diqka, ka qeshtja bakshishit, unë jem koni vogël në të ku, edhe baba im ka pas në shiturë në fshatë. Edhe Mameti merë ke mu, më të këtë ku me të morë në kra, dhe i të shiturë e me të këthy, unë e merë shama hongër di që kanë shiturë aty, e kështu që jepë shabë bakshish Mametit në atë ku, për me morë në kra, me më që dhe i të shiturë. Mameta dhe në atë ku bakshishin e kipa. Doja vesë ma qëllë ke i sokë dhe ke pije sokë në atë që e lirë. Pa ma qëre, qëllja dojës, që? Që? Që doja ku bakshishin e qëllë vetë. Dush, naturalisë e Golden Eagle, cilin ta mërmeni aty. Okej, Mamet. Ka shumë kongë me ta, nuk kisha dash, më mundu shumë. Dashnia. Unë e... Ah, dashni e vjetër, kisha lonë tërë diku i tjetër, edhe pse të lastikur, po me të harus mujta kur. Dashni e vjetër, e kisha lonë tërë diku i tjetër, edhe pse të lastikur, po me të haru smujt të kur. Api, përmend, pitha mune. Thuja ti mune. Mas dashnis, kur të bosh nërvëz shumë, rakija. Oj raki, uno i mjeri shumë gampi, si preqni dhe nrini, qitë mund tim kam e bashoqni. Oj raki, uno i mjeri shumë gampi, si nrini, qitë mund ty kam e bashkëshni. Bravo, bravo. E fundit është, Mamet. E fundit është. Bakshishit, s'ka kongë bakshishit. Kongë bakshishit, pëtët. Po, kongë bakshishit, po s'ka bakshi. S'ka bakshis. Regjia tash kanë kërkesa, herë njëni ma bën këta, herë tjetëri ato. Tash, në fakt, regjia pëtojnë Muhammetin me testu të pjesë të kong tjera. Kong tjera. Pu, u gjujt altia. Pa. U gjujt altia. U gjujt altia, po. Kush janis? Kush janis, Muhammet? Kush janis? Kush janis? Animoj Shqipni, jo mos, tu jo maro, jo ma. Onë se djemi tu ju hava, i ljo janë i qa, i jale. Onë kom janë që mërë e rep, o koso jo ma. Boja, falem dirit. A përshet se i shpejt është? E kaloj edhe këtë test. E kaloj vete i si, Mamet. Qa me të ndërë? Në, bërë në një prave rusë, vishë një strofë, një kongë, Marokit,
qefit se sonte kem krejt se tërpërtar, po vishë një strofë një kongë për dëshirën tonë. Për dëshirën e juaj, për dëshirën... Edhe gjithë shikuzve. Po, edhe garant edhe dajës qasë. Se më zme përëmen dajës qasë, zmonë këtu heqë. A, qasë. Qa, kongë të qefit i ka. Hajde. Në borë qefit. Faleminderit, faleminderit Qumilat, faleminderit Muhammed Konka, të vjetra qytetare këto. Kar Guzoni. Guzoni është pjesa e kafes. Në më tonë, është krejt muhabete, qka folit në kafe këj qëtë lidin. Në më tonë, qka folit në kafen për ty, për krejt. Për krejt, më kur t'jo i stash renën e. Guzon... Po, veç me repovot me të këta pëthoj në kafe, Muhammed. Në kafe pëthoj që veç me repovot ki me të. Se kevi... Krejt të rrëzim ati kënove, vi që dhe rap. Rap, më po marët, më më rëziku muzika, dorës, ma të popullurë, dalë dhe rap film. Dhe me thënë edhe, më rëziku, dhe me thënë, marë momenti rëzikimit e lepit edhe rap kënën. A bojmë një test? Muhammed, qëre, ndoni kong të anden, ose kong të vjetër, për shemë dhe rap. A kishë kuni me? Ja, më rëllab... Ja. S'ma rok, mu arona jo. Me nuhë me ti, Muhammed, me repovot në kafe dhe paguash, ishtu. Qafënin, me repovot në kafe dhe paguash, e të këmë duhë. Pa ja, sështë Muhammedi, Muhammedi sështë i kafes. Muhammedi është vlo i diskotekës, i kështu i restoranit, i rakis, që ti faktikisht kur t'ja njës... Kafes jëmë ta që milla, ta jënë... Ka 33 në ditë i pinë. Ja, këta e në kafe që rinë. Unë e pas në logari, vëlla. Qëka po folet në kafe? Po flitet, mas jem të bakshishat, po flitet që, Muhammed, mas Covidit që ke kalu e full koncert e dorës ma ke pas. Ja ke po hojri për mdojë këtë Covid. Se me ty jënë merë shumë. Jënë marë shumë. Në tonë, drejten, kom qenë jërë ma i profolni. Po i pare ka qenë. Ndo shka i shtati kom qenë Kosovë, i pare në Gjakovë, dhe më thonë, së kur më ra, bomi atomike. Edhe, ka pas momente që s'kom dashtë me dhonë intervjisa sëmë, kom pas presion, që po kesh lëmë. Muhammed, më vesh ngu këtu, t'u kalu Muhammed i pap ka Gjakova në probaj, pap, Muhammed i pap dherën dikë vreda, t'u i krejt vreda. Kesh ka pas asë shokë që më bishin me hongër, ushqim me familja sëmë, vish më bishin të dera por, si shishin aty i këvrap. A ke rritë shmimin ajo, se shumë galdove? Jo, me thonë drejtë e nësi grupë, jemi standartë dhe nuk kem lujtë me shmime, dhe pse shmime t'jo në rritë, i kilë speca 6 euro, u botë djekës, po... Na, e kem nërmën me majtë që shmim... Shmimi nuk e ka ndru, nuk e ka ndru, njëjtin e ka, Muhammedi. Muhammed, në kafe më vinë pletë mu, edhe... Shumë kanë që me t'abon një pytje. Qysh për ndirë që ke qenë një prej artista në fakt parë që t'ka ra Covidi, masë jemi të Covidi? Qysh ndirë? Dhe mund kër flitet për Covid t'i e i parë, atë? Ja, une... Kisha thonë, drejten kom mëndu që edhe mas një kohët gjatë kanë me zitu njerës me më pole, mu më apru nga te nuk ka pas diçka... Une kom përjetu shumë ronë ato momente ku kom dalë pozitiv, ka qenë shumë ronë për mua të mërshme, 16 ditë në spital, po me gjithat
ka pas edhe të mirat e veta, kom donë shumë intervista, po thuj se në gjitha televizionet, se smusha me mësme dhonë, dhirë ke Labi, u duke me lërë mu. Në fakt, Labi ka qenë dhirë ata mas shumë të që kujdes për mu. Tonë kuën më ka shkru, tonë kuën më ka bajt, Mohamed Dorok, ki me kalu këtë sprov, edhe ki me qenë shumë i fort. A ka qenë shtu Labi? Jo, mërësarë. Edhe fakt, në moshtë imën që konsumë. Jo, mund vjenë mirë që e kite kalu, du më thonë, edhe shumë shpejt, edhe mund vjenë mirë mas parte që ti ke pas njerës të afer vetës. Ke pas bashkëshorë të në tante që ka ndajt të afer vetës, për ke pas të njerë të retit, që ka ndajt komunikim me ty, që mësë me pas, se kjo kryesisht, du më thonë, Covid-i, në fillimet e para ka qenë psiqike, ka qenë smuj psiqike. Psiqikesh, du më thonë, na e kemi shkatru vetën. E mas andrej, dhe më thunë, Covid-i që kishë ato tjerat smuj simptoma që t'i dejke, po ama pësit që kishë, neve në ka shkatru pësit që kishë, se nuk e dishim që ka pëndohë. Dhe kështu që ti falë zotit e ki t'i kalu edhe me njerës të tu, t'u thonë, nuk është kur gjohë, kujdes, kujdes më për veten, t'u t'folë, t'u t'kallzu. Na t'eshim me ta kallzu një Barcelet, ti na kallzesh e dhejt, se kishë ma shumë Barcelet, a që t'eshim ty me t'kallzu, por që qërpe zotit ka kalu gjithë shkafe në njërën matë miren. Qofte harrume. Inshallah, inshallah, edhe inshallah jo e përsëritme. Guzan? Kenes dhe Muhamedit port. Pela Muhamedin, po dalë pak të nipi. Kështë, a ka nëj person me famë që ka kry shkollë të jo? Që një të rësë publikut? Me emrë nuk po di tani, po ndoshta do t'jetë ndo një person me famë, por... Guzoni, këtë me në kafe i për interesant, mos është ndo njoni për emrave, të famëshëm, që jedim që jetë në Zvicër, ndo njoni për futbolistave, apo sportistave, përgjithsi, apo këngëtarve, që jetë në Zvicër që ka kry shkollën të aty, edhe na nuk jedim që ato, që ata u ka interesant, se këtë me në kafe, që ka s'ku interesant, që s'ka për? Për të në ka shumë, për tani me emra nuk duhet ceki se ka emra shumë. Nuk tani s'po më kujtu në do një emërë që mund të them. Guzan, dhe gjam, këta me rëndësi e kanë me kry shkollën ti, e këta e më natë, a i që dënë me publiku, e publikon vetë. Ma patëm që vesh me ditë, mos ka në e farë në të të mira të keqë e abdë. Që ka i tërqam, që ju ka i tërqam, nuk u dhe mi dhona për informata. Me qëfar në të kanë diplomu, që dhe. A ta është se këtë me kapën gjithë shka i interesant. Guzan, falënderit, që A ka ndodhë se këtu në Kosovë ndodhë, mja ngre në zonë së veshta jo? Jo. Kom njëra tira, atje nuk konë e bëjmë mja ngre veshtë, me lapë së pa ka mirë. Mja ngre veshën, e ki ngre vetën. Mirë, jo, atje s'ka guzën, nuk guzën. Qëra, dhe gjamë. Guzoni për bënë pytjet e kafe se i din regulat edhe parimet, se ka vlam vetë atje e din i ka lëzën dhe thonë se a guzën me ngrej veshën t'i kusha jo. Guzon, sa për informat, polisi nuk fletë, ti pëllë sa dush, a i bi shkruun. Ti pëllë sa dush, pa a i bi shkruun. Okej, falimderit shumë, falimderit edhe ty për këtë pjesë kafes. Mohamed, jemi bashkë ma zrinë këto, unë për i dyve, për i dyve për e kërkaj, dhe më tonë këtë rast për drejtona ty. E keni telefon shumë afer vetit, që këtë telefon është këto momente i joti, pas taj dhe tjetë edhe i Muhamedit. Po fillimisht është i joti. Ki të ka me të tangë, nuk i të kiton asë njëherë dhe në mesot, është tuar momente që në përmjet emisionit një kafe me Labin, mi u drejtu edhe mi tonë faliminderit, ose mi tonë falë. E kom bo që ta falem. Në më tërë, dy mundësi. O me falenderu dikon, o me kërku falje dikujna. Mere telefonin. Alo, Bob, si e, a i mje. A është në në aty? Po, lëshoja zonin telefonit. Po, të ndëgjën. Bob Desha, t'ju falenderoj dyve, ty edhe në nënën, për gjithë shka që keni bo për mu. E ndihem shumë i lumtur edhe me fatë që ju kam prindë si që jeni ju. Andaj edhe njëherë ju faleminderit shumë nga zemra, por edhe ju kërkoj falje ndo njëherë që unë nuk kam qenë këtu në Kosovë dhe ju keni qenë këtu, por tani jam shumë i lumtur që edhe ju jeni edhe jetoni me mua bashka tje në Zvicër. Edhe njëherë të faleminderit shumë për gjithë shka që keni bo për mu. Bravo, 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 bravo. Nuk ka gjë ma të bukur kur i kesët, edhe mundësh mi falenderu dhe me tonë gjithë më njënotë edhe gjithë sekundë, sepse i ke ofër vetës. Po kur si ke ofër vetës, është të zërë që smujmë
mi thirë mi falemnderu. Kështu që sa i ke, kujdeso për ta. Mundoho çdo minutë, çdo sekund, mi u qenë ofertën për çdo gjë që kanë nevojë. Momente jote, i telefoni është i jote këto momente. Lop, kjo foli me babën e më nënë, po foli me gru. Okej. Okay. Babën se kom, në onën e përshëndes nga zemrë, në duhur shumë që do ditë flasë me to. Okej, okay, hajde shkojnë. Qarë me të ngrusë? Alo, Gjev, a je mirë? Më deshta vetëm këtu nga një kafe me Labin, me të falim e ndëru për gjitha, 33 vite martes bashku, kemi kalu momentet shumë të lumtura, e sidomos momentet ma prekse që kemi kalu, që kemi qenë së bashku në pandemi, në rrasin e Covidit, andaj të falim ndërona për gjitha që ke bo për mu në spital, por edhe në shtëpi, si një nonë e mirë, për femit edhe për mua dhe për mbarë familjen, falim ndërë gjithmonë. Një është të kërkoj falje ku të kom bo nervoz, ja një herë, po shumë herë, e si të mos ti e din ku të bëj nervozënë, kur ti e bën buke në ura 12 në zvime hungër, ishë dhe përësiti vetë, edhe që të kom problemin më të modhin më ty, me gjithat, në kuptën, kom shëshni shumë, kom rrëth shumë, edhe kërkoj falje, falim derit, po që ki. Bravo, bravo. Unë orkesër në prita që përbën pëmpëm, aj, hajt, më i dashni, po që ki. Ej, e bukur ke kjo pjesë, e bukur, shumë e bukur ke kjo pjesë. Okej, po këthena pak prap tek pjesa e jote. Respekti edhe dashnia e punës po, po sa kanë dashni edhe sa kanë respekt për punën shqiptarë që jetojnë në Zvicër? Thëmë drejtin lab shumë shqiptarët sot, thashtë i ke, te për t'i integruar. Ta asimiluar... Po se po? Jo, ta asimiluar nuk jem, por t'i integruar po. Thëm drejten, shqiptarët sot jenë borë azmi Zvicra. Qysh të bën mundi ku, në fakt, hynë diku edhe e takon edhe një shqiptarë edhe një Zvicra në njëti në vend të punës? Thëm drejten, ndodhë shpesh, ato i kom të shpesh ta që ndodhë, sidomos kur kem takime në banka, apo... Në banka jonë shumica e shqiptarëve që punon, kjo është e bukur. Kem takime edhe në komune, jenë shqiptarë. Kem në polici deshat të ceke që unë para një viti jam emruar nga policia Zvicrës, jam policë nderi në Zvicrë. Do thonë, kom një titull që është një titull që më të vërtet shumë pak e ka dhonë policia zvicrone. Policë nderi? Po. E që shë japët kjo? Unë e kam marra titull para një viti. Ne jemi në një objekt, ko kem shkollën, në një objekt pak mandejnë edhe policia qytetit. Dhe kështu që për respektin edhe për punën që kam bërë aty, unë jam i shpallën nga policia zvicrone, policë nderi në shtetin e Zvicrës. Bravo, e bukur, e bukur. Mamet, ki qenë edhe shumë ahere, dhe më tonë, edhe sëgjë. Dë bjenë rasti me shku në për mbramjene për diskoteka, po bese edhe në për darzma e shqiptarve. Qoftë atje, apo qoftë edhe këtu kur të vinë. Ku është dalimin asaj kohë edhe kësaj kohë sëtë? Po më tonë për darzma dhe për mbramjene? Jo, e për shqiptarve, po e plasë dhe më tonë diasporën, na të diaspora jemi. Unë po e plasë të diaspora. Për para, je shku vetë në diaspor, je shku në dasëm, je shku një mbrame, je shku që shë ki pa në atë ko, e sa e shesët? Kanë të rëshu shumë gjonat, Leobi, si të mas pandemisë është krejt një situatë tjetër, ti e din vetë ku kem shku për parën, 1.30 e parë, dejtë e dole e mërgjendin ku në kongëtorë dhe muzikonte. Edhe sot e shef vetë që shkujnë shumë pak, kështu që kanë metë, për shamën zvizjen e në 2-3 diskoteka dhe shumë lokale kështu të vogla. Në Gjermani, po thuj se heq, kështu që sot kanë me të festohen Zvicër 8 marsi që është bo tradicionale, gratë, krejt vitin, zdalin për 8 marsi, o bo shumë të ditë më festu 8 marsi, 28 në ndori, 17 shkurti, këtu jenë data që e dinë edhe vetë se i edhe me neve të gjithë monë që o bo në organizime. Kështu, kanë hynë trend kjo muzika, tjetën i muzikë shumë moderne, kjo repi, këta kongëtarë që po dalin tri, që s'ka kur gjithë keqe, gjithë do fillim e ka dhe fundin, do të më pajtu, si do të me ndru me kohën edhe muzika,
edhe une vis kisha dorë që shumë këngëtarë pisho që kanë bo dhe smimet në alta, edhe i mushin lokalet, diskotekat, e shënin somia në Rinora 4. Sa i përket onestime, une vis kisha me ru sukses edhe shëndet, se s'ka gjumë më mirë që me dal një shqiptarë, me dal një këngëtarë i emën, me dal një këngëtarë i mirë, me një lullë, thot një shok i emi, hom dhja, thot s'qelë pra në vera. Djenje bukur është kur të arinë, kur e ke suksesin dhe vjen gjithshka në vendin e vetë. E përmende, i përmende prind që i ke këto, i përmende dhe më tonë në fakt familjen edhe tante që cilin jetojnë atje. Ta mërmendja që me investu në një universitet me qenë si motër ma ato atje, e në fakt i kishë me qenë në Kosovë dhe me qenë me ardhë më këtu me jetu në Kosovë. Ne jemi labë në ato hapa që shpresoj që shpejti du të kem një Benedict School në Kosova apo Shqipëri, por tani kohë të fundit thëmë drejten, ne para disa vite kem të ndu, mandej pandemija, mandej këtu të kënë edhe ndrimi qeverive pak si shpejt, por edhe njerë shpresoj që edhe këtu të stabilizohet pak gjendja dhe unë personalisht është ëndër e ime dhe shpresoj që ta realizoj atë ëndër që ta kem një shkollë. Desha pak ta cekë për Benedict School International, ne kemi edhe një qendër universitare të hotelerisë, ajo është në Lucernë, aty kemi diku afër 1000 student. Dhe unë e shoh që një shkollë e hotelerisë është e kërkuar në sa kam unë një rinë në Ballkan, nuk ka diku një shkollë të mirë fillt hotelerisë. Dhe po të kem mundësin që sa ma shpejt të hapim një shkollë të hotelleris, do t'ishte besoj që shumë mirë edhe për vendin, por edhe për rajonin këtu. Ti je me zamër në Kosovë, me ardhë më këtu edhe me investu në Kosovë? Të më drejten, unë do t'jem me zamër që t'investojmë dhe t'bohen disa punë të mira. Nuk do t'thot që nuk ka punë të mira në Kosovë, edhe këtu ka kualitet, punohet mirë, por do shtë të kthejhem, nuk mund të them që tani është ka kalu një kohë kogja gjatë. Unë kam dollë thmi nga Kosova. Tash ka qenë periudhë që e caj ka ma herët. Ndo shtë ta me vunë, do të shiqoj, por për momenti nuk mund të them që do të alo Zvicën dhe do të di në Kosovë. Por do të kontriboj gjithmonë për Kosovë. Kam dëgju prej shumë e shumë familjarve, prej njerëzve që në fakt unë nuk isha ardhë kur, po thmija, më është lidhë me Kosovën. Thëmija tu, a jenë lidhë me Kosovën? Shumë, thëmija mi unë i kom dy djemë, Lorisin, Levinin, të dy të flasin gjuhën Shqipe, e shkruajnë gjuhën Shqipe, edhe është në regullë, dhe më thonë nuk kam problemë. Po, jenë të lidhën shumë me Kosovën. Janë të lidhër dhe dojnë këndë ne vizitojmë, mund të themë, ndoshta 5-6 në vitë Kosovën. Mu po mjerë mirë shumë, faleminderit shumë mas parti që ju pata të studio e emisionit Një Kafë Më Lapin, të emisionit Një Kafë Më Lapin, në e di që me qëndru bashk me ty, ki kogja për me foli, edhe ndoshta ishtë dashtë një emision 3 orë, a 4 orë, a 5 orë, po kështu e ka emisioni, kështu e ka televizioni që minutat esin shumë shpejt. E besoj që na kena mu taku, qoftë ndoshta këtu, ose qoftë edhe në Zvicër, në i herë kur nuk i dijet atje si dijet, ose të në shkollë, ose më bëma ki të biznesi këtu na të firma, me të djali, mu taku me djali. Të dyjot. Unë për të falenderoj për zemërsisht, falenderit. Labi knaqësi edhe një herë, ju dëshiroj shëndet, punë të mbarë dhe gjithat mira ty, stafi tuaj, është knaqësi për mua që sot isha pjesë në emisionit. Me Muhametin kome përfundu ndryshe me orkestrë kome përfundu, dhe me tonë se Muhameti kome qenë, dhe me tonë prap, pakës më vonë, kome qenë bashkë me neve, fundin e emisionit kome përmbyllë prap Muhameti, po qëtash Muhamet është koha për marketing, dhe me tonë, më së në lërë zoti pa këta këtu në zakonisht që i falendrej edhe i përshëndes. Jo, jo, në kam tuti, po së për ishi të lutur. Jo, bë në gati ti se orkestra, jo në bo gati, unë i kom kalzu orkestrës që e në bo gati, leja avionin këto, po orkestra, me orkestrë ki diqka para marketingut. Ja, së në pështën, kejtë të natë mi të e, pa ma thaun, pa ma dy fjallë, dy rejështë ata lavas, pa, di gjyrë, pa, ej, Muhamet,
dy fjallet, dy gjyresht, adi qka qka dush, rakatak, katak, nuk në gjemi, te e dirë nuk e di asë vetë. Dhe gjem, orkestra, a e dini sa, a e dini vetë, dhe më thonë sa bukur ka qenë, ajo për jullë kërë këni qenë me Elvana Sadrin, dhe më thonë i kafe me Ljabin, edhe ajo akoma sot komentohet, dhe më thonë ajo pjesë e momentit, Tallavat, dhe më thonë o kun, qëtë po qëtë. Programi parë që ke bo live më orkestrë, një kafe me Ljabin, unë e Elvoni. Po, edhe, dhe qështë qëtë për qëtë o kun, qëre, Bini, Golden Eagle, Avicena, Prishtina, Tiket, Kompleksi Allegro, qëta ju një kam, ta është tiko një kisë di qohë. Jo, diçka shkurt qka dush. Marketing, na kena më shkëput me marketing dhe më thonë, dhe pasandej këthejmë, pjesën e fundit prapë, jena bashkëta me ty. Po qëtash, qka diçka me të shpejten kështo? Që na mujmë piktujt atë dënë, që dënë dhe qohëm, shkojmë atje, po ja qështu, qëtë bëgëm tje. E zikero me 5 euro, ne jemi taksimetër. Aman, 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 jalan do një shok, ju mare lasnim, vëtas të ljo, sonte, ku ju kënojmë karëshio me bërbëllat molit vahni kofe me lobin sonte talava me pëkollim qësja kem avdet o brelat sa i bukurje ka beku i malizon Zemra jote është në fej për shdo vjetë, për shdo mod. Pa prelem sa i bukurje, ka beku i malizon. Zemra jote është peja për shdo vjetë, për shdo mod. Pa kërë i shok aman aman, Wa ju marëm lasnim, wa më marëm lasnim. Jo dhe trashë të ljobi hajde, wa më ju këmën kërshim, e grupin shumilat, wa jenon hova hovab, wa s'ka qilu marsen këtëmen, Qaj Loris Gjakovab Qaj Loris Skirjonim I me zemre në borë me qumilat Ua qitë bone kem kovë si në dorë smam Ua më në përshja petëm Jumë si në Zvicër me lobin hajde Atje në Belgjik Ua më në Gjermovnijem Marketing, op, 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 op. Sati, dal nga dal me u bogati Si të maraz t'i kam e ek Kur t'ke t'shkuj zoti me te Kur t'jen mosha vjen sati Dal nga dal me u bogati Si të maraz t'i kam e ek Kur t'na shkuj zoti me te Do pajmë që sa kam t'a ka Por aki nuk i pithak E pak me zeme shoqni, e poj qevin pibraki O, do bëjmë qizat këta kak, por aki nuk e pita E pak me zeme shoqni, e bëjmë qevin pibraki Muzika
Raki, raki e shkret, i mjarë të bërgë pas, dërsta kom ka ku dhe met, kena që sunim e blokas. Raki, raki e shkret, i mjarë të bërgë pas, dërsta kom ka ku dhe met, kena që sunim e blokas. Do bojmë që sa kom të kak, por aki nuk i pitak, me pak me zeve shosni, e bojmë që pipi mraki. Do bëjmë që sa kem takat, por raki nuk e pitat, me pak me zeve shosni, e bojmë që pipi mraki. E bëjmë që pipi mraki. Do bëjmë që sa kem takat, por mraki nuk e pithat, me pak me zë dhe shoqni, e bëjmë që pipi mraki. Hajde gocë, hajde gocë, hajde gocë,
ai de gote rime mu Përmesteje, te të rëzdur Përmesteje, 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 te të rëzdur O brillap sa vjet që je O brillap, o brillap O brillap sa vjet që je O une jam, une jam Une jam njëzet e tre Une jam, une jam Une jam njëzet e tre Muhamedi Plum Goja, Muhamed Migjen, orkestra, faleminderit shumë. Shihemi javën tjetër me emisionin I kafe me Labin. Tung, tung. Emisionin.